Rikthehet Netët e Poezisë Korçare në edicionin e tij të 27, pas 2 vjetësh mungesë për shkak të pandemisë. Këtë vit, sipas drejtorit të bibliotekës Themimitko, Jorida Tollkuçi, do ketë autor të afirmuar e të rinj të cilët do të jenë pjesë e këtij konkursi lirik. Mtej ajo bën me dije se ka autor dhe nga vende të tjera si Greqia, Maqedonia e Veriut, Anglia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Spanja e të tjerë, të cilët kanë dërguar poezitë e tyre si pjesë e konkursit. Këtë vit, një hapësirë e rëndësishme do ju lihet autorëve të rinj, të cilët duan të promovojnë veten, ndërkohë që ka nisur dërgimi i poezive konkurruese në faqen zyrtare të bibliotekës. Është një festival i cili afirmon kulturën shqiptare duke e kthyer Korçën në qendrën e lirikës shqiptare. Përveç poetëve të afirmuar, në festival do të marrin pjesë me poezitë përshëndetëse edhe poetët e rinj për të njohur në arenën kombëtare dhe atë ndërkombëtare. Gjatë natës së parë, në të cilën do të recitohen nga poetët poezitë përshëndetëse, janë të ftuar të marrin pjesë edhe poetët e rinj, të cilët do të prezantohen me poezitë e tyre. Ndërkohë që ne kemi bërë një oftim në rrjetet tona sociale, në webin e bibliotekës dhe në faqen zyrtare të bibliotekës, në emailin e bibliotekës për të dorëzuar materiale të dy poezi përshëndetëse dhe një CV. Emaili i bibliotekës është të mbushur plot për plot me emaile, me poezi përshëndetëse dhe me CV-të e poetëve, jo vetëm atyre të ftuar, të cilët do të marrin pjesë në konkurrim, por edhe poetëve të rinj të cilët duan të promovohen në qytetin e Korçës, të cilat janë nga të gjithë rrethet e Shqipërisë. Për dy net me radh, publiku korçar do të ndjekë këtë event ku poezia dhe dashuria do të jenë kryefjala e mbrëmjeve të netëve të poezisë korçare.